Krejt karjera e në politike lidhët me LDK-n dhe do të lidhët vetëm me LDK-n, kur as me as parti tjetër. Në ditën që unë nuk jam në LDK, nuk jam më as në politikë. Kaq? Në politikë është, por jo më edhe në lidhjen demokratike. Tashmë, Vjosa Osmani e ka shpalosur edhe një slogan që pritë të jetë shenje identifikuese e listës zedhore, me të cilën do të garoj në zgjedhete parakoshme ishtë në nënkryetarja Isa Mustafës të cilën partia e ljargoj për mes votës online në qëshorte 2020-ës u bënë thirje elektoratit për gudzim. Të gudzosh është rezistencë kundrejt një situate kur pashpresa dominon optimizmin, kur frika kryon hapsirë. Kur reagimi mërë fund, vje një moment dhe një ko kur nevoja për transformim kërkonve prim, ndaj guzo. Guzimi për sot është ndryshimi për nesër. Në këtë gudzim, deri të ashti e ka shprejur vetëm një deputet i kuvendet të Kosovës. Êshtë Haji Avdyli, si ishtë në nënkryetari degës e ledëkës në Prizren, dojet Kra Osmanit. Krasaj, deri tani, janë rështuar edhe 33 antarë të ledëkës nga Mitrovica dhe 5 asamblejës të ledëkës në Ferizaj. Me gjithate, njerëzit në kratë të vjosa Osmanit kanë deklaruar se kanë përrafrime me levizjen vëdvendosje. Ne jemi në uh, diskutime edhe me levizjen vëdvendosje dhe se ka shumë të ngjarje që do të thotë ne të kemi një koalicion parazgjedhor. Veç personalitetit, Josa Osmani, elektorati do të drejtohet edhe me kontributin e saj si kryetare e kuvendit dhe si ushtruesi e detyrës së presidentit.